Romani Geniu, i pionerit të letërsis moderne amerikane, Theodor Dreiser, vjen tashmë i shqipruar nga përkthyesi korçar Eris Rusi. Dreiser është një shkrimtar dhe gazetar amerikan i shkollës naturaliste, që i dha letërsis amerikane një fytyrë moderniste, duke skanuar jetën dhe mendsinë amerikane në të gjithë përmasat e saj sociale dhe morale. Për Rusin, përkthimi një shkrimtari të përmasave të tilla ka dashur një punë voluminoze, e pas 2 vjetësh, ky libër vjen në duart e lexuesit. Unë besoj ky është përkthimi i pikurisë për mua në fushën profesionale të përkthimit. Sot është një ditë e cila më gëzon dhe më lumturon, sepse një rrugëtim 2 vjeçar më në fund shet dritën e botimit me veprën Geniu i Theodor Dreiserit, një vepër e cila në thelb përkon me identifikimin e autorit tek elementet autobiografik me personazhin kryesor të veprës, dhe jam i lumtur sepse vjen i publikuar në një mënyrë të shkëlqyer nga shtëpia botuese Ombra GVG, nga drejtuesit e kësaj shtëpie botuese, Gëzim dhe Vasilika Tafa, të cilët janë kujdesur për çdo detaj që e bëjnë të dëshirueshëm këtë libër, për çdo bibliotekë të atyre që janë të lidhur edhe ushqejnë pasionin për artin dhe për letërsinë. Është një vepër voluminoze e cila përkon edhe me një rrugëtim për sjelljen e klasikëve të letërsisë huaj botërore në letërsinë shqipe, duke u përkthyer me ato që janë edhe dinamikat e reja të gjuhës sot, edhe dinamikat e reja të procesit të përkthimit letrar sot. Ky libër ka ekzistuar si përkthim përpara 90-s, nuk ka ekzistuar në formën e një botimi të plot, ndërkohë që gjatë punës sime, duke e përkthyer nga origjinali, nga gjuha angleze, kam vënë re që përkthimi plot që lexuesit do të kenë mundësi ta gëzojnë tani është një përkthim i cili përmban edhe elemente që ndoshta nuk kanë ekzistuar ose janë censuruar nga koha në botimin e mëparshëm, dhe mendoj që çdo lexues mund të identifikohet me atë që është ëndra, pasioni, nevoja për të vrapuar, për plasjet me një jetë e cila asnjëherë nuk di të tregohet e butë dhe dashamirëse me fatin e njeriut, dhe në fund arritja një pajtimi shpirtëror të brendshëm me veten edhe me botën. Sa i takon elementve që e bëjnë këtë libër të dashur për lexuesin, unë doja të veçoja që është një histori pasioni dhe dashurie për artin, për profesionin, për atë që mund tjetë shoqja ose shoku i jetës, dhe në fund edhe panorame përpjekjes së njeriut që të krijojë një lloj ekuilibri në jetën e sotme. Ekuilibri asnjëherë nuk arrihet në formën e një dhurate, duhet të përpiqesh, duhet të digjesh, duhet të rrëzohesh, të gjesh forcë, të rimkëmbesh dhe të ecësh përsëri, dhe për më tepër, në këtë libër, ne kemi mundësi të prekim një nga elementë dallues që bënin Theodor Dreiserin të ishte një nga shkrimtarët e parapëlqyer amerikan në shekullin e 20, dhe që lidhe me elementet e një verizmi, e një lidhje me realen, me realitetin, në një mënyrë në njëherë edhe brutale dhe drastike, duke ish përfaqë personajet në një kontekst që identifikoheshin me njëherë me jetën e prekshme, me jetën e kapshme që mund të ndjehej në realitet. Rusi shton se një nga elementet kryesor që tërheq dhe vëmendjen e lexuesit është pamja vizuale e librit, ndaj është punuar me shumë kujdes për çdo detaj të tij, duke nisur nga përshkrimi i kopertinës. Unë e kam nisur karrierën profesionale si përkthyes me shtëpinë botuese Ombra GVG, dhe te drejtuesit e saj Gëzim dhe Vasilika Tafa kam gjetur një bashkëpunim të shkëlqyer, po edhe një mundësi për të rritur profesionalisht. Dhe këtë e dëshmon edhe mënyra se si ka erdhur sot për lexuesin, edhe nga ana vizuale ky libër, sepse përpos asaj që është puna e një përkujdesi, deri në detajet më të vogla, Gëzim Tafa ka edhe elementin e artistit që i bën librat e tij të flasin në mënyrë të dallueshme, të identifikueshme nga butimet e tjera në tregun e librit shqiptar. Dhe nëse e shikojmë sot mënyrën si ka erdhur Geniu i Dreiserit, do shikojmë që edhe pjesa e kopertinave
është gati e gjallë, të lejon që të eksplorosh që në kopertin. Ke mundësi të futesh, të deshifrosh edhe ato që janë nuanca që të rëmbejnë edhe të bëjnë për vete që në aspektin estetik të jashtën të veprës letrare dhe të duash librin do të thotë që të punosh që ai libër edhe estetikisht të ketë një hieshit pazvëndësueshme që e bën të afrueshëm në mënyrë të drejtë për drejtë për lexuesin. Eris Rusi e ka nisur profesionin e përkthimit me veprën e shkrimtarit të madh italian Dino Buzati, të titulluar Netët e Vështira, ndërsa tashmë numëron 11 përkthime nga shkrimtar të huaj të përzgjedhur me kujdesin më të madh.